Shqipëria po përballet me një rënje të qëndrueshme të popullsisë, sipas të dhënave më të fundit të publikuara nga Instat. Në bazë të censit 2024 dhe për llogaritjeve të bëra më 1 janar 2025, popullsia e vendit rezulton të jetë 2.363.314 banor, duke bazuar një tkurje vjetore për 1.2%, krahasuar me të njëjtën datë një viti më parë. Rënja e popullsisë është diktuar nga dy komponentë themelor demografik, shtesa natyrore, e cila ka mbetur ende pozitive, me një bilanc lindjesh prej plus 1.208 në vitin 2024, migracioni neto negativ që ka ndikuar fort në reduktimin e popullsisë, me minus 28.836 persona më shumë që kanë lënë vendin se sa janë kthyer apo vendosur në Shqipëri. Këto shifra konfirmojnë vijimin e një tendence të njohur, rënja e popullsisë, jo vetëm për shkak të natalitetit në rënje dhe plagjes së popullsisë, por sidomos për shkak të emigracionit të pandalshëm. Tirana e vetmja në rritje, qarqet verëlindorje në tkurje të thellë. Në hartën demografike të vendit, Tirana është i vetmi qarq që ka shënuar rritje të lehtë të popullsisë me një shtesë prej 0.2%, krahasuar me një vit më parë. Kryeqyteti mbetet pol magnet për migrimin e brendshëm dhe aktivitetin ekonomik, duke përqendruar 32.2% të popullsisë së përgjithshme të vendit. Nga ana tjetër, qarqet Shkodër dhe Kukës regjistrojnë rënje të më të ndjeshme, përkatësisht minus 2.5% dhe minus 2.3%, duke reflektuar shkallën e lartë të emigracionit dhe tkurjes natyrore në këto zona. Qarqet e Fierit dhe të Elbasanit vijojnë të kenë peshë të rëndësishme në shpërndarjen e popullsisë me 9.9% dhe 9.6% respektivisht, rritet raporti gjinor në lindje. Një tjetër zhvillim që ngre shqetësim është raporti gjinor në lindje, që është rritur nga 106.8 meshkuj për 100 femra në vitin 2023 në 107.8 në 2024, një tregues i prirjeve të mundshme për ndërhyrje në përzgjedhjen gjinore, si dhe një sfidë për barazinë gjinore në të ardhmen.